Këtu jemi në Ksamil në Mosgaboj, ku një grup adoleshentësh kanë dhunuar njëri tjetrin. Kjo është më e rënda ime. Kjo është më e rënda. Edhe kjo video është publikuar në TikTok. Domethënë këtu në Mosgaboj ka pasur një lloj reagimi nga institucionet, po duket qartë që adoleshentët janë pre e dhunës dhe janë. Lutem shikoj pak lirikën dhe tekstin. Ne dua të dalim një pikë, po pasi të mbarosh komentin tënd. Të frymzuar shumë nga tekstet edhe nga dhuna që përcillet. Edhe në çfarë është e modës, dhe në komunitetet të tila ka të vogla, shohim gjithçka e di se ç'ndodh. Qartë. Ne bëjmë gjë sikur di. Dhe madje mos e them në diçka tjetër që në raste të tilla kur dhe publikohen, detyrat mund të jenë ndar para se të do ngjarje, dikush do filmojë ngjarjen, vetëm që të arrin vizibilitet në platforma sociale. Kjo ngjarje ka ndodhur në datën 9 shkurt, edhe është bërë publike 5 ditë më parë, ka pasur një njoftim të policisë në lidhje me këtë ngjarje, edhe në këtë rast policia thot në lidhje me një video të publikuar në rrjetet sociale. Manhattan, se Ksamili është Manhattan, se rregullon. Nuk e di inspektori i zonës, se ka parë në TikTok, edhe inspektori. Ka parë inspektori atje, por kjo është aka e madhe. Ne kemi rasa në fitojmë. Po sigurisht. Po s'ke po që kjo ka shtetë të policia në dorë policisë tash. Në me dhënë, ky është reagimi i policisë, ecim pak më tej regjia për të parë çfarë ka ndodhur me veprimet hetimore. Dyshohet se për motive të dobta, janë konfliktuar fizikisht me disa shtetas të huaj, të cilët nuk kanë bërë denoncim për këtë rast, thot policia, prandaj dhe policia e ka marrë vesh nga rrjetet sociale. Në përfundim të veprimeve, janë referuar materialet në prokurori, ka nisur procedimi në gjendje të lirë për dëmtime të tjera me dashje për disa shtetas. Dhe janë të gjithë të moshave 15-16 vjeç. Fëmijë, sepse ligji është deri në 18 vjeç, fëmijë janë 11 që janë të gjithë viktima. Dhe të gjithë janë të viktima, por ndërkohë të gjithë janë identifikuar në esencën e videos anë agresorëve. Të gjithë identifikuar. Ne kemi humbur të identifikuar fëmijët, të gjithë identifikuar në kuptim e emrin bie më se janë se mila. Janë në kontakt me ligjin, pra edin të gjithë ata. Do kemi me do bien kontakt me sistemin gjyqësor. Do të thonë janë mbi 14. Janë 14-18, sepse kanë një ndryshim në përgjithësi, një vetëm një batutë për njoftimin e policisë. Jemi në ato vende se unë jam, edhe unë jam afër atij vendi nga Delvina janë. Ne jemi në ato vende provinca që dim çka kanë ngrënë në fillimin fund rrugës. A kur kanë mbetur shtazën macja e komshiut? Edhe ne nuk dim këtë, nuk dim që këta kanë dalë në mes rrugës, kanë ikur nga shkolla me shkopinje dhe me bejsbol, asnjëse, se dia se inspektori zonë. Okej, shojmë dy raste të tjera shpejt të shpejt. Kriminal, nga Ksamili në Sarand, pak a shumë në të njëjtën zonë, në Sarand ka pasur dy raste në fakt në shkurt, njëri është i 21 shkurtit. Është i njëjti. Në një shkollë aty një 14 vjeçar ka shkuar në mësim me pistolet, të paktën nga denoncimet e prindërve. Ka pasur një minut presion me pistoletin që ka pasur në dorë për mësuesin edhe për shokët e klasës. Pastaj ngjarja është referuar në polici dhe specialistët kanë thënë që është i ka kanosur me një objekt plastik, pistolet lodër, thotë, dhe është referuar në prokurori për vlerësim. Historia e kësaj vazhdon në tutje. Prit, të gjem drejtori i shkollës i kanë thënë që ky është i irrituar se është i shtëpisë së fëmijës. Prandaj ju vetëm busi qesheni se ai s'ju bën gjë. Okej. Okay.